Djegja e mbetjeve të rrezikshme spitalore në një ndërtesë shumë pranë klinikës së stomatologjisë ka shkaktuar probleme shëndetësore të studentët. Ata ankohen se janë të detyruar të zhvillojnë mësim në një ambient të ndotur nga era dhe tymi djegës së mbeturinave, gjë që është shoqëruar dhe me shfaqjen e problemeve shëndetësore. Studentët thonë se e kanë ngritur këtë problem tek drejtuesit dhe se ditën e hëndë do zhvillojnë një protestë për të kërkuar largimin e impiantit të djegës së mbetjeve spitalore. Të asnjë metër apo 2 metra larg funksionon një godinë që djeg gjithë mbetjet spitalore, agët, shiringat, edhe organet jetësore, tumore, çfarë ka mbeti spitali. Dhe ato, përveç se janë kancerogjene, e gjithë klinika mbushet me një aromë që është e pa, domethënë është e patolerueshme për organizmin. Nuk qëndrojmë dot aty dhe ne kemi ngritur këtë problem në instanca përkatëse dhe ditën e hënë ne do të jemi këtu për të protestuar gjithë studentët e fakultetit e stomatologjisë për këtë shqetësim. Kjo godinë që tip krematoriumi, nuk e di çfarë mund të quhet, të mos funksionojë më këtu. Nuk është e pranueshme fare në ambientin e spitalit, jo më ngjitur me klinikën stomatologjike. Në ambientet tona vjen një herë shumë e keqe dhe kemi për shembull si të studentët dhe të pedagogët ose punonjësit e tjerë, për shembull kemi ankohen për shembull për koll, kanë i vjet të vjella për herë të keqe. Edhe mendot, do më thonë, mbeturina që mund derdhen aty janë kancerogjene, të tila që mendoj që për mendimin tim si student nuk duhet digjen pak të këtu afer një ambienti ku ka student dhe pedagog. Drejtoria e qendrës spitalore në Tereza reagon duke i quajtur të pavënd shqesimin e studentve, pasi si pas tyre djegja e mbeteve spitalore kryet në autoklav, impiantet të vendosura vetëm pa kohë më parë. Një muaj më parë, kjo drejtori vendosi që pajiset për djegjen e mbetjeve spitalore të vendoseshin në një godinë që ndodhet vetëm 2 metra larg klinikës stomatologjike. Djegja e mbetjeve në këtë ndërtesë të shoqëruar me ndotin e ambientit, ku studentët stomatologë zhvillojnë procesin mësimor.